Rreth vitit 2005, 2004-2005, shoqata Marigo Posio në bashkëpunim me Bashkinë Vlorë bën një fushat, mund ta quajë në thonjza, për gjetjen e varrit të Marigo Posios që nuk e dinin ku ishte varrosur. Nuk e dinin. Ata menduan pas shumë kërkimeve që bën se ky varri këtu i përkiste Marigo Posios. Në 32-shin ka vdekur. Në 32-shin. Pa shumë kërkime e re pas ka vdekur. Ajo ishte korçare që ishte martuar në Vlorë, martuar në Vlorë. Dhe ne nuk kemi asnjë informacion zyrtar si kish, si se, kish. Se mund të jetë apo ka jetuar apo është varrosur këtu. Historianët Vlonjat, shoqata Marigo Posios, bashkia Vlorëve ndosë se ky mund t'i përkasi Marigo Posios, ram dakord normalisht dhe nuk bëm asnjë lloj problemi dhe është caktuar që ky është jetë varri. Pa ajo spati as fëmijë, ë. Sipas historisë që kemi lexuar, ajo nuk pati asnjë fëmijë. Pak është e pamshme për qëndisjen. Pa ajo ishte loja. Ajo ishte loja ose diçka e dëgjuar e sa që ishte bëri qëndisjen e flamurit.